Dakor, të ecim tani, ecim dhe një tjetër lajm që kur ishte ishte javën e kaluar, largimi i Jeff Bezos nga Amazon, na ka bërë që të natyrisht të komentojmë diçka më shumë rreth ti, figurës së ti, shumë komplekse dhe njerëz, janë njerëz këta që shikojnë shumë larg se sa ne, kështu sa përpara ne ishim. Doktorsha, Jeff Bezos e nisi të gjithën si një librashitës teknikisht, pra kjo ishte edhe qëllimi i Amazon.com, ndërtonte një faqe që shet libra në internet, ishte kaq e thjeshtë, por kur milionat vinë, të hapet Orexit, hapen horizontet, dhe Jeff Bezos sot është përkushtuar nga një kompanie e cila quhet Blue Origin, që do të konkurrojë me SpaceX të Elon Musk për të çuar njerëzit në hapësir, po jo vetëm, edhe për arsye komerciale. Kur të lidhemi tani me Brenton Bënjën nga Geek Room, ja ku e kemi, mirëmëngjes Brenton. Mirëmëngjes. Flasim pak më gjatë për këtë, fillimisht pra, për Jeff Bezos që vendos të largohet nga drejtimi Amazon, njeriu më i pasur i botës, her pas here, si që ata ndrojnë vëndet me njëri tjetin, qarë ishte kjo? Arsye pse u largua Bezos nga drejtimi, Brenton? Po në fakt, si që e fatë edhe ju këtë të martë, Bezos doli me një deklarat surpriz, e cila nuk ju drejtua medias, por ju drejtuar drejt për drejt punojësve të Amazon. Ja ku e kam. Sigurisht të gjithë. E kam këtu në fakt, po. Sigurisht të gjithë morën edhe informacionin. Bezos u largua nga drejtimi i Amazon, si CEO i saj, që prej krijimit të vetë kompanisë, edhe si që vëthat nga garajë i shpistit në vitin 1994. Në fakt, Bezos vëndin e ti do t'ja lë Andy Jz, cili për momentin është CEO i Amazon Web Service. Në fakt, Amazon Web Service është një tjetër kompani lider në treg, e cila saktësisht ofron shërbime cloud për kompani nga e gjithë bota. Për ta kuptuar se sa e rëndësishme është edhe kjo kompani, sigurisht në drejtimin e Bezos, duhet thënë se Amazon Web Service ofron shërbimin cloud për kompanisë si Netflix, si Twitch, si LinkedIn, apo edhe si Facebook. Le themi këtë që është serveri pra, pa cilën nuk do të funksiononte as... Po kam përshtypjen që janë ka një pjesë shumë të madhe të përqindjes së rrjetit. Amazon Web Service është ndoshta kompania më e madhe e këtij lloji në botë dhe thela e tyre është gjigande, prandaj edhe kam përshtypjen që është shumë e rëndësishme në biznesin e Amazonit. Kjo AWS-ja. Po, dhe në fakt, jo më kotë ndoshta dhe Bezos ja ka lënë Andy Jz-it, po themi, pozicionin e ti si CEO i Amazon. Jz-i është shumë person i besuar, sepse nuk është se Bezos ka krijuar Amazon Web Service, ka ardhur vetë nga Jz-i, krijimi i kësaj kompanie. Kështu që është person shumë i besuar dhe ndoshta në një farë mënyre kjo reflektua edhe për faktin se bursat amerikane nuk reaguan fare pas këtij lajmi. Pra Amazon pati të njëjtën vlerë që kishte edhe pas deklaratës largimit të Bezos. Për të kthyer më pas sërish ke personi i cili do drejtoj Amazon në këtë moment, në fakt pavarësisht se për kompaninë njëjë, për ne nuk njëjë fare. Po pra, në fakt, çfarë dim rreth ti? Në mos gaboj ka qenë edhe ka drejtuar edhe Parler, pra, apo cila është lidhja ti? Jo, nuk ka drejtuar Parler, po ka qenë vetë personi që ka mbyllur, po themi largoi, po ja largoi Parler. Pra aty ku organizuan gjithë mbështetësit e Trump apo jo? E vërtet, ashtu si që thamë që Amazon Web Service ka shërbimin e ti, ofron shërbimin e ti për Netflix edhe kompanit e tjera, ndodhi që edhe Parler kishte shërbimin e ti cloud në Amazon Web Service. Dhe me njëherë pas kërimit të organizimit të gjithë mbështetësve të Trump dhe kërimit të acaj demonstrate në Capitol Hill, ishte vetë Jay-Z i cili vendosi të mbyllte shërbimin për Parler. Kështu që ky ishte momenti i parë që publiku u njeh me këtë personazh dhe besoj që tani do të njihet akoma më shumë. Dhe dy javë më vonë Parler akoma nuk ishte gjetur një host pra për faqen e saj, sepse mbas refuzimit nga Jay-Z askush tjetër nuk donte që të bënte biznes me ta. Por le të flasim pak për atë ku do të drejtohet tani Jeff Bezos. Pra ky njeri që drejtoi Amazonin për kaq shumë vjet, tani do të merret me çfarë? Se di që ka kompani tjera, ka disa interesat të tjerë që i duken të rëndësishme dhe që do t'i ndjek. Po, ai në fakt të shprehur se si fillim do të merret me shumë angazhime filantropike. Do të merret me Washington Post, megjithatë arsyeja ndoshta e vërtetë është angazhimi i tij në Blue Origin, e cila është kompania tjetër hapsinore, kompania rivale jo vetëm e NASA-s, por kryesisht e SpaceX. Edhe pse në fakt të dy kompanitë nga njëra tjetra duket se kanë qëllime të ndryshme. Po. Pra ke vendos atë për ball Elon Musk në i farë rivaliteti pra me SpaceX? E vendos, po ndoshta e vendos të kjo mënyra se si do t'i marrin fondet nga qeveria amerikane, sepse shkurtimisht më lejoni t'ju them vetëm ku qëndron ndryshimi. SpaceX është një kompani e cila synon kolonizimin e hapsirës, saktësisht
SpaceX kërkon që të dërgoj njerëz që të jetojnë ose si fillim të shkojnë si turist në planetin Mars dhe më vonë të jetojnë në Mars. Ndërsa Blue Origin synon industrializimin e hapësirës. Saktësisht mendohet që Bezos me këtë kompani synon të krijojë një bazë industriale në Han, kështu që ndoshta serverat e radhës të Amazon Web Service nuk do të jenë në tokë, por do të jenë në Han. Kështu që ky është ndryshimi midis këtyre dy kompanive. Pastaj, rivaliteti sigurisht ekziston, edhe ekziston ke fondet që qeveria amerikane po jep për të gjitha kompanitë. Në fakt, duket sikur më shumë se sa një rivalitet midis dy kompanive, duket si një rivalitet midis dy personazheve dhe dy karaktereve shumë të fortë, siç janë qoftë Elon Musk apo edhe Jobs, edhe Bezos. Si shikon këta dy njerëz të fuqishëm, flasin për njerëzit më të pasur në botë, pra përballë njëri tjetrit, ambicieve që kanë dhe sukseset që kanë arritur pastaj qoftë edhe në zotrimin e hapësirës, pse jo? Po, ambicet e tyre janë të qarta edhe janë shumë të forta në fakt, të treguara kryesisht me dy kompanitë të tyre kryesore, të SpaceX edhe të Blue Origin. Megjithatë, në fakt kjo shifet duhet të thënë edhe tek këto rivaliteti i tyre dyve për cili është më i pasur. Momentalisht që flasim, Jeff Bezos është vetëm $200 milion më i pasur se sa Elon Musk dhe ka faqe web të cilat në kohë reale masin rëndësinë e tyre. Do të dëgjova mirë apo më duk sikur the vetëm $200 milion? Po po, vetëm. Aha, okay. Gjërat vogla, vazhdo. Nga dita në ditë ndryshojnë. Qartë. Për të rikthyer më pas te ai rivaliteti kryesor është sepse qeveria amerikane me kuptimin e parë të fjalës ka lëshuar dorën nga viti 2017 e pas për gjitha kompanitë që premtojnë inovacion në fusha si bioteknologjia, si mjekësia edhe si semikonduktorët. Në këtë rast duket se Elon Musk ka fituar më shumë, ndoshta sepse është treguar më i shkatët. Për shembull, Tesla ka pak vite fal këtyre buxheteve të dhënë nga qeveria amerikane që ka, po themi, idealizuar pilotimin autonom të makinës Tesla. Por jo vetëm këto, ka dhe kompani si Pfizer, e cila mendohet se fal këtyre buxheteve të dhënë nga qeveria amerikane ka përshpejtuar krijimin e teknologjive të reja, ku bëhet sigurisht fjalë edhe për vaksinën e re, e cila po prodhohet për momentin kundër Covidit. Teknologjia e re e përdorur në këtë vaksinë mendohet të jetë ndikuar shumë nga këto fonde që kanë ardhur nga qeveria amerikane. Jason, Brendon, edhe diçka të fundit. Po, jepi. Jo, është sërish Elon Musk, jo vetëm Tesla, por edhe SpaceX, për të rikthyer ke SpaceX, i cili për herë të parë në vitin 2020 bëri bashkëpunimin e tyre të parë me NASA-n. Kapsula e krijuar nga SpaceX dërgoi dy astronautë të NASA-s në stacionin ndërkombëtar hapësinor. Që është diçka që NASA bën për herë të parë, pra ku merr shërbime nga një private. Kjo ka qenë risia që Elon Musk solli, pra, sepse raketat e tij janë të tilla që mund të rizbresin edhe të ripërdoren për të ringjitur, gjë që përpara nuk ndodhte sepse raketa ngjitej vetëm një herë dhe pastaj gjithçka ishte dëm, po e quajmë pas gjitjes, tani ai i ripërdor dhe i ka dalë me shumë leverti. Po, është diçka që ka filluar të ndryshojë, po shikojmë për shembull me dekadën para Arse dhe dekadën para asaj. Kjo dekadë re e atyre që duket se janë kapitenët e industrisë, njerëzit më të pasur në botë, janë gjithashtu të lidhur me inovacion, me shpikje të reja. Nuk është më, domethënë, biznesmeni Donald Trump që bën ku diun fusha golfi edhe kulla të mëdha, apo po flasim për pushtimin e hënës, vendosjen e njerëzve në Mars, pra, domethënë duket sikur toka u ri ngushtë. Po flasim për robot, po flasim për makina që ecin vet, pra, si thua, pararoja e biznesit është gjithashtu përkontjet edhe pararoja e inovacionit dhe teknologjisë. Duket sikur kjo dekadë e premton këtë gjë. Po, sigurisht, jemi në një epokë e cila teknologjia, po themi, është kryefjala e zhvillimit. Kështu që nëse ne akoma këtu në tokë flasim për maksimumin e teknologjisë 5G që bashkë kemi folur, janë këto dy rivalët kryesorë, Elon Musk edhe Jeff Bezos, të cilët tashmë kanë çuar rivalitetin e tyre në hënë. SpaceX dhe Blue Origin për momentin kanë një tjetër, po themi, arsye për të rivalizuar njëra tjetrën për synimet e tyre shumë vjeçare. Siç edhe ti Blendi e the, kapsulat më përpara nuk ktheheshin në tokë. Për momentin, kompanitë të dyja po investojnë jashtëzakonisht shumë në uljet precize, sepse nëse këto dy kompani do të ofrojnë shërbimin e dërgimit të njerëzve në planetet të tjera, sigurisht çfarë është më e rëndësishme është ulja e sigurt në tokë.
Kjo që po shohim tani është plani i kolonizimit të Marsit nga Elon Musk. Fakt, i cili në fakt nuk është dashur i suksesshëm në ulje. Po pra, e pam ulje në fundit. Se realizojnë gjitha kaq lehtë. Në fakt, jo të çon disa të vëngjël. Më duket që jemi ne, më thënë që jemi këtu me këmbë në tokë, që kem hallin, të marrim një makinë, ku diun të bëjmë një palë pushime, të mbarojmë punë, të shkojmë pastaj në palestër. Po imagjino gjëra kështu. Ai ka mendjen të shkojë dhe të kolonizojë. Po, por Marsin, pra lufta bëhet atje, domethënë. Këto janë gjëra. Atje, Olona ai është në lajme, njerëz janë duke parë tani, imagjino fëmijët për shembull, moshës fëmijëve të mi që shohin për këta njerëz që janë duke kolonizuar planetën dhe sa frymëzuese është. Në vend të atyre njerëzve që frymëzojnë vetëm ku diun, ata që bëjnë bling bling ching ching me kështu edhe ose që flasin vetëm për paran, mua më pëlqen shumë kjo se është shkencë, po, patjetër. Me vizion edhe që natyrisht do të shkojnë edhe po shkojnë shumë e shumë përpara. Por megjithatë, kam përshtypjen brenda që të ngjej përbashkët që kanë midis tyre është edhe lufta që po bëjnë edhe për ambientin apo jo, sepse janë shumë të ndjeshëm për sa i takon çështjeve të klimës etj etj, nëse Musk prodhon makinat elektrike gjithashtu dhe Bezos mos gaboj ka një fondacion ku dhe po investon në lidhje me këtë. Po, fondacioni Bezos është një nga arsyet pse ai u largua nga Amazon, sepse ai sigurisht kërkon që të investojë akoma më shumë në kompani, në startupe të reja. Megjithatë, nuk është akoma ndër 10 kompani të cilat investojnë më shumë në teknologji, duhet të thënë. Është Google në vend të parë dhe për të mos e harruar është Bill Gates, fondacioni i Bill Gates, i cili është kryesori dhe lideri në investime. Sigurisht lidhur këto me teknologjinë dhe me ekologjinë. Shumë mirë, është Brandon Bënja, zonë zotrim me ne nga Geek Room sot në mëngjes për të folur për këto lajme nga teknologjia. Faleminderit. Brandon, jo dua ta mbyllim me tek ajo letra që ti the pak më herët, pra letra që vet Bezos i ka dërguar punonjësve të tij për të deklaruar dhe për të njoftuar largimin. Në fund fare mbyll thotë që vazhdoni të krijoni dhe edhe kur atëherë mund të duket sikur në fillim një ide e çmendur, dhe lëreni kuriozitetin të jetë kompas ti juaj. Dhe gjithmonë do të ngelet busulla juaj, pra dhe gjithmonë do të ngelet dita 1. Pra it remains day 1. Ja ka shkruar edhe ndonjë mjeshtër i shkrimit të artikujve se është ja, një shkaj, ka dhe shumë para. Shumë faleminderit Brandon Bënja nga Geek Room. Faleminderit ju. Flasim për teknologjinë tani.